Ajo që na e kemi vrejt gjatë kësaj periudhe, kemi parë indikacione që mediat serbe kanë tentuar me fut përçarje edhe në mes të diasporës shqiptare që jeton dhe vepron në Evropë, duke shpërndar lajmin se diaspora dhe qytetarët e Kosovës, pra diaspora shqiptare dhe qytetarët shqiptar të Kosovës kanë tensione në mes vete, duke nxit kështu përçarje ndërgrupore fatkeqësisht në mes të shqiptarëve të Kosovës dhe diasporës shqiptare. Padyshim që ne duhet të jemi shumë të vëmendshëm në këtë pikë dhe të mos e lejojmë këtë polarizimin grupor që po ndodh në Kosovë mes vendasve dhe diasporës. Diaspora e ka vendin e veçantë në Kosovë dhe një përçarje në mes të shqiptarëve të Kosovës dhe diasporës nuk do t'i shkonte përshtatje absolutisht interesit kombëtar shqiptar, por përkundrazi do të shkonte në favor të shtetit serb, sepse ideja dhe qëllimet e tyre janë nxitja e përçarjes grupore, përçarjes fetare në mes të një populli shqiptar, pra neve shqiptarëve që jetojmë në Kosovë. Andaj në këtë pikë ne duhet të kemi jashtëzakonisht kujdes në mënyrë që të mos e lejojmë që situata të caktuara të ndikojnë në destabilizimin e vendit dhe në nxitjen e përçarjes në mes të vëllezërve, motrave që jetojnë në Kosovë dhe atyre të diasporës, secili ka të drejtat e tyre në Republikën e Kosovës dhe këto të drejta na u garantohen me ligje dhe me kushtetutën në fuqi. Padyshim që Serbia vazhdimisht ndjek politika të cilat ndikojnë ose tentojnë të ndikojnë në destabilizimin e Ballkanit Perëndimor dhe njëra ndër politikat ka e cila nuk heq dorë vazhdimisht shteti serb është instrumentalizimi i serbëve të Kosovës, duke i përdorur ata për qëllimet e veta në Republikën e Kosovës. Kjo është një politikë të cilën e kanë ndjekur që nga periudha kur Kosova është shpallur shtet i pavarur dhe sovran, dhe fatkeqësisht asnjëherë nuk kanë hequr dorë nga kjo politikë e tyre destabilizuese. Mendoj që është shqetësuese nga ana, ose të duhet të ishte shqetësuese edhe për Bashkimin Evropian, por edhe për Shtetet Bashkuara të Amerikës kjo politikë destabilizuese e Serbisë, dhe konsideroj që duhet të ndërmiren hapa konkret të cilat do ta detyronin në një farë forme shtetin serb që ta stopoj këtë politikë për destabilizimin e Kosovës dhe përmes destabilizimit të Kosovës, po ashtu destabilizimin e Ballkanit Perëndimor. Propaganda serbe ka ditë të përdor metoda të ndryshme për të futur përçarjen ndërgrupore në Kosovë, dhe kjo është manifestuar jashtëzakonisht shumë edhe përmes kartës së religionit, një kartë e cilën Serbia e ka shfrytzuar që nga epoka e mesjetës, pastaj edhe në periudhën e nacionalizmave gjatë shekullit të 19, fatkeqësisht edhe në shekullin 20, ndërsa tash edhe në shekullin 21 e shohim një përpjekje të shtetit serb për të futur përçarje ndërfetare në mes të grupeve fetare që jetojnë dhe veprojnë në Republikën e Kosovës. Mendoj që qytetarët e Republikës së Kosovës përpara religionit çdo herë kanë pas aspektin kombëtar dhe nuk kanë lejuar dhe nuk do të lejojnë që kjo kartë e religionit të përdoret për interesa të shtetit serb.